Deri në 70 persona, pritet të arri numri i punëtorve që do të angazhohen për të realizuar punimet për restaurimin e kalasë në Vëbërdës. Tribuna Channel mëson se numri i këtyre punëtorve do të jetë në proporcion të barabar shqiptare-serb. Si pas projektit, janë hapur 12 sonda arkeologike dhe 3 geologike për të konstatuar gjendjen e mureve, lidhjen e mureve të fortifikuara me gurë tjerë shkëmbor të kalaja e Novobërdës. Këto ulumtime kanë pasur në fokus definimin dhe formësimin e mureve ekzistuese, si dhe parandalimin e dëmtimeve të mututjeshme, thuhet në vendimin e Ministrisë së Kulturës për revitalizimin e kalasë në Novobërdës, të cilën e ka siguruar Tribuna Channel. Punët për restaurimin e kalasë në Vëbërdës sipas punëtorëve po vazhdojnë ashtu siç janë planifikuar. Ky restaurim është mundësuar edhe nga UNESCO. Kjo kala është në një lartësi prej 1200 metrash dhe mund të jetë një potencial i mirë për tërheqjen e turistëve. Kompania hartuese e projektit është Omega Engineering nga Dubrovniku, kurse kompania për zbatimin e punëkryesit është Koto nga Beogradi. Përgjegjësi për zgjedhjes së hartuesit dhe punëkryesit është UNESCO. Është një grup prej 15 shteteve që punojnë ngushtë me Prishtinën zyrtare që Republika e Kosovës të antarësohet në UNESCO. Dhe në mesin e këtyre shteteve janë edhe ato të Kuintit dhe disa shtete më të fuqishme nga Evropa, Azia, Afrika dhe Amerika. Serbia kohëve të fundit ka intensifikuar fushatën për të kundërshtuar pranimin e Kosovës në UNESCO. Projekti për revitalizimin e kalasë në Vëbërdës është financuar nga Bashkimi Evropian, Investim ky që pritet të arrijë mbi 1 milion euro. Pjesa e parë për bërë prej 6 kullave është parapar të bëhet për 2 sezona. Por si pas dinamikës së punës, Tribuna Channel mëson se punimet mund të përfundojnë në nëntor të këtij viti. Si pas kryetarit të Novobërdës, Svetislav Ivanovic, projekti për revitalizimin e kalasë në Novobërdës pritet të finalizohet në vitin 2016. Punimet mund të zgjasin deri në fund të vitit 2016 dhe deri atëherë pritet të përfundohet pjesa e parë. Zbatimi i punimeve bëhet në mbikëqyrjen e stafit profesional të Institutit Arkeologjik të Kosovës, Muzeut të Kosovës dhe Institutit për Mbrojtjen e Monumenteve.